Përshëndetje të dashur nxënës. Mirë se po takohemi sërish me mua mësuesen Ariet Bajrami. Sot do të mbajmë së bashku një orë nga lënda e matematikës. Pra do të flasim për gjërat që ju tashmë e keni diskutuar më parë. Janë thyesat për caktimi i një pjese nga tërësia e një numri. Pra do të shohim disa informacione dhe do vlerësojmë sa e keni mbajtur në mend ato apo jo. A jeni gati të shkojmë bashkë? E jani pra. Hafni librat e matematikës bazë në faqën 150 e pastaj kemi pakës pun edhe në faqën 151. Po, me juve sot është Bufi, matematicien e dishuar, e di shumë mirë matematikën, ju siguroj për këtë. Nga ai, presim së pari të përsërisim një informacion kryesor në lidhje me thyesat. Çfarë janë këto? Thyesa. Pra, pjesa që e tregon në sa pjesë të barabarta është ndarë tërësia, është emruesi, pra pjesa e poshtme. Numri poshtë thyesës është emruesi. Ja, pra, ku e kemi numrin 8 këtu, tregon në sa pjesë të barabarta është ndarë tërësia. Ti numrojmë pak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pra, duhet pasur kujdes që të gjitha këto pjesë të jenë të barabarta. Numri lartë tregon se sa pjesë të barabarta i kemi marrë nga tërësia. Dhe të me ngjyrë të kaltërt, sa pjesë kemi marrë? 3 pra, 1, 2, 3. Pra thyesa që tregon se sa ka ngrënë Bufi me ngjyrë të kaltërt është 3 të tetat. Ndërsa nga pjesa me portokalli, sa paraqet? Cilën pjesë paraqet? Pra 5 të tetat e të gjithë pjesës. Pra janë 5 pjesë nga 8 në tërsi. Pra kjo është një informacion që juve do ju nevojitet gjithmonë. Pra ndaj, unë po zbuloj një sekretimin. Si i mbaj mend më letë këto? Sepse zakonisht fëmijët arrin t'i ngatrojnë, numruesin me emruesin. Unë për vete konsideroj thyesa si një shtëpi dy katëshe. Pra shikoni pak. Në pjesën e poshtme, në katin poshtë është emruesi. Pra këtu kam të gjithë ta gjërat. Kam tortën me të gjitha pjesët e saj që ka përgatitur nëna apo babai për ju. Pra, ndodhët në katin poshtë, të gjitha pjesët. Ndërsa, në dhomën time, këtu lartë, unë marrë aq pjesa kam nevojë. Pra, numruesi, sa pjesë kemi marrë për të dërguar lartë në katin apo në dhomën tonë të gjumit. Edhe pse nuk duhet ngrënë në dhomë. Mirë po, ja po e marrim një shembull konkret. Nëse në shtëpin tuaj, në tavolinën e bukës, janë gjithsej 4 karrige. Do thot keni një tavolin buke me 4 karrige. Dhe ju vendosi që njërin nga to, ta merë një lartë në dhomën tuaj për të vendosur lodrat kocka. Pra, shikoni, e kemi marë lartë. Sa karrige kemi marë? Do të thot, 1 nga 4. Pra, 1 e 4-ta. Shikoni, numruesi është numri 1, 4 është emruesi, pra tërësia. 4 karrige, nga to kemi marrë 1 karrige lartë. Këtu kemi çfarë? Këtu kemi disa kupsa. 1 e 4-ta e numrit 20. Sa kupsa kemi gjithsej? Sa kube? Ti numrojmë pak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Për të evituar këtë, për të mos i numruar gjithmonë, kështu, vazhdojmë më letë. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5. 5 herë 4 që bëjnë 20. Pra, kemi 20 kube. Çfarë na thot kjo detyrë? Fokusohemi këtu. Pra, ne ndajmë numrin 20, fillimisht ndajmë në 4 grupe. Pse 4? Sepse po thot 1 e 4-ta. Pra, numrin 20 ndajmë në 4 grupe. Si kemi ndarë këtë tani? Pra, janë 4 grupe. Shikoni, 1, 2, 3, 4. Sa grupe duhet i marrim? 1. Kush po na e thot këtë? Ja, pra, një ishatje lartë. Këtu, pra, marrim njërin grup.
E detyra jonë është ta zbulojmë se sa kube ka një grup. Ju tashmë me vizatim, e keni të ilustruar, më tregoni, sa kube ka një grup? 1, 2, 3, 4, 5. Pra, 1 e 4 ta e numrit 20 është numri 5. E shini pra? Qfar bëm? Të shohim një mënyrë tjetër se si mund ta llogarisni këta. Pra, kishim 20 kube, e pjestoj me 4. Pra, për të përcaktuar pjesën e një numri, atë e pjestoj me emruesin e thyesës. Pra, ky ishte emruesi. E pjestoj me emruesin. 20 kemi totalin, pjestim për 4, shumëzojmë për numruesin. Pra, here, 1. Në këtë rast, kur është 1, mund të edhe të mos e shkruaj, mirë po unë kam vendosur për hir të koreksis të shpjegimit të shkruaj dhe atë. 20 pjestim për 4, 5, shumëzoj me 1 dhe është 5. Rezultati pra i njëti me detyren që e patëm më parë. Pra qëfar bëm edhe njëherë? Totalin e kubeve, 20 kube, pjestim për 4, dhe të thëtë me numrin poshtë, apo ndryshe ju i thoni, bravo pra me emruesin, dhe shumëzoj me numruesin. E barabart, kemi logaritur dhe nga ka dalë si rezultat numri 5. Pra, ndarjet në 4 pjesë, në 4 grupe, dhe kemi marrë njërin grup. Pa të shohim nëse keni kuptuar. Këtu para jush kemi çfarë? Jan bombone, goma, apo si i quani ju? Arin prej gome, të ëmbla, sheqerna. Dhe kërkohet nga ne që të marrim 3 të katërtën e tyre në shtëpi. Pra, 3 të katërtën e gjithë këtyre bomboneve, apo arinjeve. Së pari, çfarë duhet të dim? Duhet të dim se sa bombone janë gjithsej. Pra, pasi ti keni numruar, që unë po vazhdoj me shumëzim, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, herë 4, sa bëjnë? 24. Pra, gjithsej janë 24 arin prej gome. 3 të 4 tatë e numrit 24. Pra, unë po i quaj vetëm arin. Qëfar thot? Numri 24 duhet të ndojmë në sa grupe? Në 4 grupe, pra. 1, 2, 3, 4. Janë gjithsej 4 grupe. E kemi ndarë, dhe sa duhet të marim? 3 prej tyre duhet i marim për vete. 3 grupe. 1 grup, 2 grupe, 3 grupe. Sa arin kemi marur tani të gjithë? Së bashku, ta shohim edhe me mënyrën tjetër. Pra, 24-shin e kemi ndarë në 4 grupe. Prej tyre kemi marur sa? 3 grupe. Pra, 24 pjestim për 4 është 6, shumëzojmë me 3 dhe fitojmë numrin 18. Pra, pa më tregoni ju dhe bufi ju një menqër, sa arin keni marë? 18, pra. Si arritëm këtë, shikojeni edhe një detyrë tjetër dhe pastaj duhet të jeni të gatshëm që t'i punoni ju vetë individualisht. Pra, kemi detyrën e dytë, ku duhet të njësojmë. Pra kemi 1 të 5 e numrit 20. Totali është 20. Dhe pastaj vazhdojmë ndarjen. Pra numrin 20 e ndajmë në 5 grupe. Pjestim për 5, shumëzoj me 1. Pra nga 5 grupet ne kemi marrë vetëm njërin grup. 20 pjestim për 5, shumëzim për 1 e barabart. 20 pjestim për 5 është 4, si që dini dhe ju. Shumëzim për 1, fitojmë numrin 4. Pra nga gjithë se 20 bombone, ne kemi marrë 4 prej tyre. Kemi detyrën 4 të shtatat e numri 2800. Pra kur kemi në rast e numrat të mëdhenjë si kjo, vazhdojmë me mënyrën e tjilë. Pasi me ilustrimë shumë e vështirë që ti paraqesësh 2800 gjëra. Më ndihmoni pak, ju dhe bufi im. 2800. Kemi numrin. Pjestim për 7 grupe. Të thot kemi ndarë 7 grupe. Numrin 2800 kemi ndarë në 7 grupe. Dhe shumëzojmë për numrin 4. Pra 2800 pjestim për 7, fitojmë numrin 400. Here 4 dhe fitojmë numrin 1600. Si e gjetëm këtë 400 ka qletni? 28
pjesën për 7, 4 dhe 0 të kemi përshkruar. Pra si që kemi mësuar shumëzimin me 0. 400 herë 4, 4 herë 4, 16 dhe 2 zerot e tjera kemi bërë përshkrimin e tyre. Pra e keni tani të kjarë që si ta gjejmë pjesën nga tërësia e numrit? Ja ta shohim tani. Një plot, një rreth i plot, ka vlerën 6400. Detyra jonë është të gjejmë një të dytën e 6400-shit, mos u habitni që thyesat mund të gjeni të shkruara ndonjëherë dhe kështu. Pra jo vetëm në formën si që jeni mësuar. Një e dyta e 6400-shit, pra gjysma e tij, një e katërta, si që shihet, është ndarë në 4 pjesë, vetëm njërën e kemi ngrënë. 3 të tetat e numri 6400, pra janë gjithsej 8 pjesë dhe ne kemi ngrënë 3 prej tyre. Dhe 7 të tetat e numri 6400, ku nga 8 pjesë ne kemi ngrënë të 7 pjesët tjera. Pra sigurisht, pas kemi qenë të uritur në këtë rast. Ta shohim tani detyrën. Një e dyta e numrit 6400. Si ta zgjidhim? Numrin 6400 e ndajmë në sa grupe? Në dy grupe pra. 6400 pjesën për 2, sa marrim? Vetëm njërin grup. Pra, 64 pjesën për 2, fitojmë numrin 32. Edhe bartim 0 të tjera. Shumë zemë për 1, 3200 herë 1, pra, është numri 3200. Këtu kemi detyrën 3 të tetat e numrit 6400. Pra, çfarë bëjmë tani? Ja, pra, gëzohem që e kuptuat. Numrin 6400 e ndajmë në 8 grupe. Pjesëtojmë për numrin 8. Dhe nga këto 8 pjesë marrim 3, si që patëm në figurë më parë. E barazojmë, 6400 pjesën për 8, 64 pjesën për 8, 8 dhe 2 zerot e tjera i kemi bartur. Shumëzoj me 3, fitojmë numrin 2400. Pra 8 herë 3, 24 dhe zerot e tjera bartur. 1 e 4-ta e numrit 6400. Pra, çfarë bëjmë? 6400 e ndajmë në 4 grupe, sigurisht. Prej tyre, marrim njërin grup, dhe fitojmë numrin 64 pjesën për 4, na del numri 16. Zerot i bartim, fitojmë numrin 1600. Shumë zemë për 1, e barabart me 1600. Pra, detyrat që kanë bëjtur, ju duhet i vazhdojnë në shtëpi. Këtu kemi arushin pu. Qfar po bënë? Cili është ushqimi preferuar i arushit pu? Mjalti. Po, pra, këtu kemi qypet me mjalt. Dhe, bufi na thotë, se arushi, Winnie Pooh, ka ngrën 2 të katërtat e mjaltit që posheni në figurë. Sa qypa me mjalt ka ngrën a i? Do të thotë, 2 të katërtat e gjithë kësaj tërsije që posheni në figurë. Si do të gjejmë këta? Ta gjejmë me vizatim së pari? E janë i pra. Këtu kemi sa qypa? 3, 6, 9, 12. Pra edhe në këtë mënyrë ne mund ta bëjmë numrimin. Kemi 12 qypa me mjalt. Dhe ne duhet ta gjejmë 2 të katërtën e numrit 12. Pra, çfarë bëjmë? Matematician të demi. Po pra, 12-shin e ndajmë në 4 grupe. 1, 2, 3 dhe 4. Pra janë gjithsej 4 grupe. 12 pjesëtojmë për 4 dhe shumëzojmë me numrin 2. 12 pjesëtojmë për 4, ja pra. Sa grupe duhet të marrë arushi po? Apo ka marrë më herët sepse kënë ha mjaltën pa kontrol? Pra 1, 2, 2 grupe, ja pra. Kemi marrë këto grupet poshtë. Sa ka ngrën arushi po? Sa qype me mjaltë? Tashmë ju për mes ilustrimit veç se e dini. Pra janë 6 qype me mjaltë, mirë po lartë e logarisim e dëtyrë. 12 pjesim për 4, 3, shumë zim për 2 dhe fitojmë numrin 6. Pra
Pra ngjajshëm siç kemi edhe ilustrimin. Faleminderit që ndihmua ta rushim pu. Po tani, detyra juaja është që të ndihmosh veten tënde, siç e ndihmove Arushin pu. Pra gjithë detyrat në librin bazë, faqen 151, dhe në fletore pune, faqen 103. Po ashtu, për mes ilustrimit, zgjedh njërën nga detyrat që ty të pëlqen, ndonjë më të thjesht, dhe vizatoje, qoftë ato mbëlsira, qoftë bombone, mjalë, çokolata, apo çfarë do gjëje që ty ta kanë dhe ta shijosh. Dhe në këtë rast, ushtroj numrat dhe të gjesh pjesën nga tërsia. Unë shpresoj se e ke kuptuar mirë këtë njësi mësimore. Dhe bashkë me Bufin dhe Winnie Pun, ju uroj një ditë të mbarë. Miru pafshin, zënësit e mi të dashur!